Shërimit të jashtëzakonshëm, por po kështu me mjaft përfitime. Faleminderit shumë që po merrni pjesë në me kënaqësi të madhe dua t'ja jap fjalën komisionerit Varhelyi. Thank you very much. Faleminderit shumë kryeministër. Jam vërtet shumë i kënaqur që rikthehem në Tiranë. Dhe besoj që tashmë Tirana është kthyer në një qytet, në një pikë takimi për të gjithë rajonin dhe edhe për të shtyrë më tej përpjekjet e të gjithë Ballkanit Perëndimor për të bërë pjesë e BE-s. Atëherë, edhe pse ne po afrojmë fundin e mandatit ton, gjithsesi unë dëshiroj që të lëm diçka pas. Diçka serioze. Diçka që të jetë e prekshme. Diçka që të jetë ndjeshme për aspektin afatshkurtër dhe afatmesëm për procesin e zgjerimit, që procesi i zgjerimit nuk ka të bëjë me kapituj të ndryshëm të legjislacionit apo me mënyra të ndryshme administrative që ne i kemi apo me agjenci të ndryshme, po është proces integrimi. Ky proces integrimi do të thotë që ekonomia e Ballkanit Perëndimor, shoqëritë e Ballkanit Perëndimor të integrohen në bashkimin e Europian, që do të thotë në vetë vete gjithashtu, që edhe bashkimi e Europian duhet që të ofroj të gjithë përfitimet që si alë antarësimi për para se vëndet tuaja të bënë shtetë antare të BE-s. Pra, kjo është ideja që kemi ne dhe që si alë me këtë plan, me planin e rritjes. Në fakt si plan, është plan ambicioz. Ne kemi gjysmën e kohës në dispozicion për ta vënë atë në zbatim, ai do duhet vazhdonte deri në 2027-ën. Por mendoj që ne kemi besim të plot të këtë gjitha vëndet e Ballkanit Perëndimor që ju do të mund të arrini të merrni përfitimet e këtij plani, të mirat që sjell ky plan, i cili ka mundësi që të kontribuoj për të dyfishuar ekonomitë e vendeve të Ballkanit Perëndimor në 10 vitet e ardhshme. Pra dyfishimin e ekonomive tuaja të Ballkanit Perëndimor do të thotë që boshlloku i zhvillimit që tashmë është i konsiderueshëm sepse po flasim për vende që kanë 50% ose 30% të zhvillimit për sa i përket për shembull mesatare së Bashkimit Evropian krahasuar me të, do të thotë që disa vende do të kenë arritur 100% të këtij zhvillimi dhe ato vende që ndoshta mund të jenë më pas tashmë do të arrijnë 60% të këtij zhvillimi në krahasim me mesatare në Bashkimit Evropian. Pra, ajo që ju po shihni tani përpara, pra ajo që keni përpara është shumë më shumë se ajo që do të kemi mundësi të shikojmë. Dhe besoj që është shumë e qartë, edhe nga fjalët që tha kryeministri, që tashmë për planin e rritjes të gjitha vendet e rajonit e kanë marrë në dorë, duan pronësinë e këtij plani. Por që të ecim përpara, na duhet që rajoni të ecë përpara vetë me shpejtësi. Dhe kjo do të thotë që të arrihen rezultate për ato reforma që në fakt e bëjnë këtë plan funksional dhe ky plan do të funksionojë në rast se ju aplikoni rregullat e Bashkimit Evropian, në rast se ju i pranoni të gjitha këto rregulla dhe pastaj mund të bëheni pjesë e tregut të vetëm edhe përpara se të bëheni shtet antar apo shtete antare. Dhe kërkesa ime e tretë ose dëshira në fakt që dëshiroj të shpreh këtu përpara jush sot është një dëshirë që e shpreh për partnerët tanë të institucioneve financiare që përveç 30 miliard eurove ne kërkojmë që ju të na jepni edhe një 6 miliard tjetër euro që e sjell në fakt të gjithë këtë në nivelin e fondeve strukturore të Bashkimit Evropian për shtetet anëtare. Pra 19% e atyre që do të ofrohen në rajon do të merren deri në vitin 2027. Por ama këto do të bëhen pjesë e ekonomisë, sepse bazohet tek ekonomitë këtyre vendeve, sigurisht. Dhe jo thjesht për trashëgimin kulturore, por e kam fjalën për shembull për vendet e punës, për rritjen ekonomike. Dhe këto fara do të arrijnë vetëm në rast se ju si institucione financiare tregoheni të shpejtë, që do të thotë Banka Evropiane e Investimeve, Berzhi, FMN-ja, të gjithë tani duhet që të përshpejtoni punën, përpjekjet tuaja dhe duhet të tregojnë shumë më të shpejtë se çeni treguar më parë. Dhe me këto fjalë, me lejoni që ta mbyll pra fjalën time dhe besoj që jemi në fillimet e një ndryshimi rrënjësor, por edhe shumë të shpejtë në Ballkanin Perëndimor. Faleminderit.